shumë me nice. Energjik edhe hajde edhe një fjalë tjetër të gjej. Zudi. I pa parashikushëm. Si në rastin më herët. Faleminderit shumë. Jo, po e derdha kafën pak, pa çëllim, kështu që vesh zbof mirë. Unë kam dona kon çaf me fshi. Unë sri, unë s'të shoh vetëm tonight në han. Na jam han tani me fshi. Po, garanta e tush tuna po live, edhe është të thonë, janë i stukishë dhe. Ja, këtë një shtari live! Oke, ja, përkallum për sporti. Me një herë. Eftor Natalia në studio. Kush ma mirë se Natalia dhe nga të për sportin? Në mëngjesi. Në mëngjesi, Natalia. Shpesë që e një mirë, mirë se ju gjej sërësh. Edhe për sot. Edhe ne mirë se e rda. Që fa lojme shkemi nga sporti? Atëre kishëm njësë me një lajmë, që besoj edhe e Nuri nga kishë një mu shumë këto se këtë gjabull të abo dhja aj lajmë. Ajde, që amoj me dhëmë? Po t'jallë për Superligën Evropiane, që gjypata e drejtësis dhe të thotë ka thënë që pra ka qenë e gabim pra ajo që UEFA dhe FIFA kanë bërë për ndalimin e kësaj krijimit të kësaj Superligës Evropiane, ndërka që dhe shumë skuadrave që kanë reaguar, ka reaguar ma dhe vetë presidenti UEFA-s Çeferini, ku edhe i kimi po që të nditë, ndo me në fonë, kanë qenë lajmë kryesor. Do të thotë Superliga Evropiane, ishte një Superligë që do bëhe nga, themi ashtu, disa skuadrat më të forta, pra që janë top ligat Evropiane. Ndërthemelus kryesor kanë qenë Real Madrid, Barcelona, ku ndërta kanë thirë dhe pra skuadra si Juventus, Inter, do të të dhe të sëris A. Ndërka që do të thotë djetë gjykata themelore e drejtësis evropiane, ka thënë që FIFA dhe UEFA nuk është dashur pra të ndërhyjnë ndalimin e krijimit të kësaj Superligë, ndërka që kanë reaguar madje dhe vetë krerët e këtyre skuadrave, si për shembull presidenti i Barcelonës Juan Laporta, e po ashtu dhe Fiorentino Perez i Real Madridit, ku kanë thënë që më në fund pra drejtësia po bie në vendin e vetëve, që pa tjetër që kemi nevoj për një krijim të kësaj ligë. Po tash do të kemi Superligën Evropiane. Po tash, gjykata i ka japë të drejt ekipeve me kriju këtë ligë, do të me vazhdu krijimin, sepse shumë afër u konë. Kanë qenë top ekipet në botë, Liverpooli, Reali, Barcelona, Bayerni, Interi, Juventusi, Milano, Liverpooli në përmena, Manchester City, më zgabufshë, ka qenë pjesë. Për shkak se kam pas nevoj për me lujt, për të pas ma shumë të hyra financiare në klube. Për shkak dhe të marave ka ndodhë dhe që ka kjo. Por UEFA, për shkak se është ndije kërcnuar nga këto ekipe, përshkak se në momentin që këto e kanë organizu këtë ligë, automatikisht fitojnë ma shumë se sot që fitojnë nga Champions Liga ose Europa Liga që organizuajt nga UEFA. Kam pas frikë edhe jënë tutë që mund me u largu nga Champions Liga dhe një ligë si Champions Liga mund me ushu komplet. Edhe për këtë arsye jënë që u peshë edhe kanë thonë nëse ju e kryo një atë ligë, na nuk ju lojnë a me lujtë në Champions Liga. Edhe mandi është buke. E përshka kretë kësoj, mas shumë të është penalizu Real Madridi, Florentino Perez është ka qenë ai më i kryqëzuar i kretë kësoj krimit. Gati iniciatori. Iniciatori i kësoj ligës. Edhe tash gjykata finali i pas ka jap të drejtë që mund me kriju, por që nuk ja hup të drejtën që Champions League me u largu nga Champions League. Edhe një lajmë që lidhët me qëto, se u bëna nervëz, lidhët që Champions League pëthuhët se do të filloj me pranu ekipe nga viti tjetër Champions Liga do të luhet kitë ndryshe, ka me qenë sikur një ligë, edhe ekipet arabe ka në mujtë me marë pjesë në Champions League, do të thotë Champions Liga zyrtarisht të dashu shikues shkon për lesh. Po, e këmë po dhe kjo më fa ka qenë para një anë një muje që ka ndosh do të thotë që të pak të në skuadrën kampionet të Superligës Arabe, do të thotë ta fusin aty përshkak se Cristiano Ronaldo, jo Karim Benzema, jo këna lojtarë shumë të mirë që kishin me bo ma atraktive, përshkak që njerëzit që jetojnë në Evropë kanë qafin pa këta lojtarë duke lujnë të një kampion, dhe përshkak saj do të po mendojnë me i fut edhe ata. Për ndryshe edhe Çeferini ma djetasët të ceku menor që këtu skuadra tjera u largon në krejt me të nëvesh Barcelona dhe Liverpooli, Barcelona dhe Real Madrid, me thani si dy iniciator të kësaj Superligë dhe Çeferini ka thënë që dhe të bojnë që ka dojnë, masë ato jam është dy klube dhe të lujnë pa me njona tjetërën. Dhe të të masë i kanë dhejtë vëtëm ato dy skuadra. Juventusi është me një herë kështu e tretë. Po, po.
edhe aty ve ju konvenon, sidomos to ekipet që kanë pasur probleme financiare, si për shembull Barcelona që dy vite, sidomos prej largimit të Lionel Messi-t kanë pasur një krizë financiare shumë të madhe, e kjo vetëse ju kishë ndihmu ma shumë. Mirë po, mos harrojmë që edhe Federata e Futbollit të Kosovës, bashkë me atë të Shqipërisë, të dyat kanë reaguar kundër kësaj Superligës Evropiane dhe e kanë përkrahur pra UEFA-n për vendimin e tyre. Patjetër se do të pasaj edhe ekipet tona s'kishin mund asnjëherë më mbri atë ligë. Nështë edhe kjo pak a shumë i ka shty që ta bëjnë. Trim që atë ku jemi, se e knaqë. Ma mirë në latësh. Tjetër që kemi lajmë, prej sportet. Mirë, në fakt është prezentu pra edhe koncepti kësaj, mirë po këto edhe do të shohim në pasaj dhe të thot në lojme tjera, po është është në bajtur edhe laureatët e vitit, në fakt sportistët e vitit, basketbolistët e vitit, 2023 vrëm, ku bëse edhe Nuri këtu ka që a fletë, sigurisht që Drilon Hajrizi pra u shpalë si lojtari më i mirë i vitit, besoj që është edhe merituar, duke marrë parasysh edhe Trip që ka pas edicion fantastik si vitin e kaluar edhe këtë vetë, Driloni ka qenë një ndër MVP që është shpallur thuaj se çdo javë me pikët të shënuarat e ti, kështu që paka shumë këto kanë qenë pra skuadra, pa tjetër Peja si kampione në fuqi është shpallur si skuadra më i mirë, dhe paka shumë këto kanë qenë të gjitha mirë, po për më shumë një i kishin ndjek të gjitha këto materiale, pasi që është shumë interesant se do të shohim edhe formatin se si është menduar që të bëtë Superliga Evropiane. Se me njëherë pas këthejme anulimit të UEFA-s dhe FIFA-s që mos me u bo kjo ligë, me njëherë ata vetë se ka ndalë me një themi me një plan edhe se si do funksionoj, duke që ishin dhe i 36 skuadra dhe ishë shumë interesant të rënditura Star, Gold dhe Blue, do të thot yjet, Are, edhe në gjyrë të kaltër. Pra kështu paka shumë të rënditura, pastaj se cila skuadra do shkojnë në play-off, mirë po për ma shumë, ma mirë i kishëm dik me po se ishte shumë interesante, mirë po dhe pak e pështjel, themi. Pak të mu kështu më dokë. E dhjekime që pështjelim ka dojnë. Fa tjetër.